Përshëndetje gjithë demokratëve, gjithë shqiptarëve, gjithë opozitarëve. Dy ditë pasi i vendosi kushtin për koalicionin, presidenti i Partisë së Lirisë, Ilir Meta, i dha fund dyshimeve për negociata të mundshme bashkëpunimi mes majorancës socialiste të Edi Ramës dhe kryetarit të Partisë Demokratike Rithemelimit, Sali Berishës, duke i shkuar këtij të fundit poshtë balkonit për herë të parë pas 4 muajsh arrest shtëpie. Do përballet me zemrin i tonë, zemrin e praktikën, zemrin i gjerë fitore. Me një bluzë kumbi shkruaj, lironi liderin e opozitës, Meta tha se Berisha ishte nën arrest, sepse nuk bëri pazar politik me Ramën, ndaj dhe po sulmohet nga drejtësia. Pasi mund vinte Ilir Meta si kryetar, Ilir Meta mund vinte vetëm si president, te presidenti përgjithshëm i Republikës Shqipërisë, Sali Berisha. Sali Berisha është atje dhe nuk është tu, se nuk u bë pjesë e pazareve të ulta dhe të fëlliqura për të shkatruar pluralizmin politik Shqipëri. Berisha përshëndeti Metën, duke sulmuar gjithashtu drejtësin, ndërsa me të njëjtën gjuhë kërkoi sakrificë nga opozitarët deri në vdekje. Urimet në të përzemërta presidentit të Partisë Lirisë, Edi Rama, mendon se do zhduk opozitën me mercenar, hora, si duman e kompani, se cili nga ne të mos harroj himnet tona, ato kanë qenë, leitmotivi eksistencës shqiptarve, ja të vdesim, ja të rojmë, kështë kushtrimi ynë. Kjo vizite Metës tek Berisha erdhi në ditën kur mbajti konventën kombëtare të Partisë së Lirisë, në të cilën u zgjodh president me 670 vota, përkundrejt 27 të kandidatit tjetër, Faik Basha.